Të nderuar miq të emisionit Target, mirëmbrëma. Po fillojmë këtë emision të drejtë për drejtë për të diskutuar për situatën në Maqedoni dhe reflektimet e situatës në Maqedoni, reflektimet e kësaj situate në Kosovë. Pa dyshim se për këtë çështje do të diskutojmë me të ftuarit tonë në studio, profesorin historianin e nderuar zotëri Jusuf Bëgjovi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma. Profesorin universitar zotëri Milazim Krasniqi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëserdhë. E po ashtu, historianin zotri Nuri Bezhiti. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirë se gjetë. Atër të ndëruar shikues, ju si zakonisht mund të nashkoni në email adresën ton target@rtk.live.com, e po ashtu në faqen ton në Facebook Target Viz RTK. Disa prej pyetjeve që janë me interes për opinionin, ne do t'ua parashtrojmë bashkëbiseduesve e po ashtu do të diskutojmë në studio. Ndërkohë, gjatë këtij emisioni do të ndjekim edhe disa prononcime të zyrtarëve të rëndësishëm të vendit, por edhe të Shqipërisë rreth situatës në Maqedoni, por edhe situatës në përgjithësi situatës së shqiptarëve në këtë kohë, në këtë periudhë. Atëherë fillojmë pa humbur kohë me ju, zotri Bëgjovi, si vlerësoni situatën e fundit në Maqedoni pas vrasjes së 5 maqedonasve, ku shpeshherë ka zëra që ka përpjekje të atribuohet në farë mënyre shqiptarëve, ekstremizmit shqiptar, ekstremizmit musliman, pej qasheve të ndryshme, çfarë është duke ndodhur, a është duke rrezikuar paqja dhe siguria, stabilitetin në rajon Maqedoni për në Kosovë? Unë fillimisht desha them se ajo që po ndodhë në Maqedoni, por në përgjithësi në këtë rajonin e Ballkanit nuk duhet shikuar jashtë tani kompleksitetit krizës ballkanike me cilin apo ndeshemi që prej kohës krizës lindore tutje veshmës nga viti 1903, kur Maqedonia ka qenë në fokusim këtë ngjarje. Objektivisht ajo që po ndodhë në Maqedoni dhe thot është pjesë një zhjithës përgjithshme, një problemi cili gjithësësi se duhet vite finali asaj dhe ku qashtja shqiptare është një qashtje dominante dhe kjo për fatë mirë tonin është pranu dhe faktori ndërkombëtar kështu e akseptan, për problemet të dalin në Maqedoni dhe në luginin e Prishtinës dhe kudo, sepse qashtja shqiptare në këtë kontekst është një qashtje cilës e duhet të gjitet zgjidhja në përputhje me interesat e shqiptarëve. Kjo do thotë se me që objektivisht na tash i kemi dy shtete shqiptare në Ballkan, ka mbetë dhe një qashtje ajo si është e Maqedonisë, ka mbetë dhe diçka nga pjesa lindore, atëherë ndodhemi për kundrull një finale, dhe zakonisht kjo finale cila do mos dështmenisht duhet shkojnë do bitë zhjithë qashtës shqiptare në përgjithësi e cila është qashtës cilas pa cili nuk mund të qetësohet Ballkani dhe të pasohet, por njëtin kohë nuk mund të krijohen edhe rrethanat për cilin na flasim se do të ketë integrim evropian apo një Evropë juglindore, Ballkane, evropiane e tjera, atëherë kemi edhe shqesimit dhe mund të themi edhe lojnat dhe skenimet që bëhen në Ballkan. Nuk di, sigurisht e kolegët janë shumë më të informumë dhe rrëth kësa qashtë, por në prapë duhet këthejmë të kontekst historikë. Edhe në vitin 1903, edhe tutje dhe ka vitin 1912. Maqedoni është eksperimentu politika e tri fuqive, tri shteteve balkanike, Serbisë, Greqisë dhe Bulgarisë, njëtën kohë satelitëve tyre, cilët kanë insistu që se cili të fitoj hapsinë në vetë, por ajo ka shku fillimisht është që gjë është projektuar në dëmë qashtë shqiptare. Tash, rrethonat kanë ndryshu. Nuk mundet sot asë Beogradi, asë Athina, asë Bulgaria, po kur dhe tjetër, që projektimet t'i bëj në dëmë qashtë shqiptare, po ta eliminoj qashtë shqiptare, si që është projektuar nga Naqërtarën e Garashaninta, po me gëllegjideatje. Por, mund të futen në Skomsa, pra Paskena, që në Maqedoni, dhe tu t'jenë rrëth, s'paku të pëngohen, pëngohet që shqiptarë të arrejnë qëllimin e të një historik, dhe Maqedoni është shumë një vend i përshtatshëm për te, dhe që të mos e zgjasë ma të tje, kje pra është për luhët një eksperimentim, që qashta shqiptarë mos të fitoj epilogu në vetë, por unë mendoj pra po them si historian, se qashta shqiptarë do të fitoj epilogu në vetë, por për herë të parë shqiptarë duhet të regohen të kujdeshëm, duhet të regohen të vëmendshëm, dhe ti projektojnë interesat të tynë në përputhje me interesat të tynë kombëtarë, dhe për fatë mirë tash kanë edhe faktorin ndërkombëtarë, vesh më shtetet e bashkuarët Amerikës dhe disa fuqi evropiane në anën e tynë. Profesor Bëgjovi, profesor tha që shqiptarë duhet të regohen të kujdeshëm, kemi disa kohë që situata në Maqedoni është në tension. Atëherë, a ka rrezik të eskalimit kësaj situatet, përfshirjes edhe të vendeve tjera nga kjo situatet? E para,
Unë mendoj që kriza aktuale e Maqedonisë nuk është ndërlidhën as me krizën lindore, as me problemet historike të Maqedonisë, por është e lidhën ekskluzivisht me politikat aktuale që ka qeveria nacionaliste Nikola Gruevski edhe establishmenti që lidhët me këtë qeveri, dhe kjo ka disa arsye. E para punë është që mënyra e shtetë ndërtimit Maqedonisë sotme është një mënyrë që ka qenë një farë mënyre për gdhelura e fuqive të mëdha, për shkak se duke pas rolin e një zone tampon, ndërmjet Bulgarisë, Serbisë, Greqisë dhe Shqipërisë, në krizën edhe në procesin e shpërbërjes Jugosllavisë, është llogaritë që po të shpërthente Maqedonia, do të mund të eksplodonte Ballkanin për masa më të mëdha dhe kriza nuk do të mund të izolohej. Prandaj edhe është bë presion që Maqedonia të mjetet jashtë stërpikëve të luftës dhe është kriju me një kollajlëk shumë të madhë. Problemi është që shqiptarët kanë participu në krimin e këti shteti, mirë po gradualisht manik Maqedonia ka rëshit drejt një shteti një nacional, monoetnik, për shkak edhe të këti qëndrimi thash shumë tolerant të fuqive të mëdha, për të ruaj këto barazpesha të brishta në Ballkan, ndërsa kriza e tashme, në të vërtet, unë nuk e shoh si krizë që ka të bëjë në raport me shqiptarët e Maqedonisë, por ka të bëjë pikrisht me krizën e identitetit të kombit Maqedon edhe të shtetit Maqedon. Kombi Maqedon është një komb i formum vonë, është i formum në një mënyrë, si më thonë, një inkubator në Jugoslavinë e Titës, dhe ka probleme sepse nuk ka kujtesë historike. Është një komb i dalë prej etnikumit bulgarë, dhe për të kriju një farë kujtese historike, ata kanë kriju një paradoks historik, sepse kanë kriju idejnë që janë pasazh të Maqedonisë antike, pasazh të Aleksandrit Madh, dhe tashti duke për marë këtë loj ikonografie të Maqedonisë antike, në fakt ata kanë kriju një loj nacionalizmi agresiv, i cili tashmo shtetin e ka pru në rrezik të vetë eksistences, përshkak se është totalisht në kundërshtim me realitetin. Edhe në këtë loj tendosje të muskujve nacionalist, ku përfshien të zame dhe mbushja kodrave me kryqa, edhe ndërtimi i shkupit 2014 me figura, statuja, shtatoret, Aleksandrit Madh, Filipit e gjithandej, thjesht e ka pru këtë, si më thonë, këtë elitë masakt, për të mos më thonë, mos një hynë hakë popullit, se popullit realisht s'ka faj, po këtë elitë nacionaliste në një pikë interesante. Dhe me këtë po e përfundoj, që është në konflikt të hapt me Greqinë për çështjen e emrit, është në konflikt latent me Bulgarinë për çështje identitare, është në konflikt me shqiptarë që jetojnë aty për shkak, si më thonë, të mos zbatimit marrëveshjes Ohrit, dhe për shkak të incidenteve që ma ne ju ipen konotacione politike të gjithave, dhe kësisoj shteti Maqedon në të vërtet ma pa ka probleme me shqiptarët, por ka probleme me vetën e vetë. Dhe për dalë për i kësaj krize, shteti Maqedon realisht nuk ka kapacitetet veta intelektuale dhe politike, pra ndaj unë mendoj që ati shteti duhet një sponsorizim ndërkombëtar në formën e ofertës bashkimit evropian, për një proces të përshpejtuam të integrimit, për të zgjidhjes së problemit me emrin, në bazë edhe një procesi të përshpejtuar të pranimit në NATO, dhe në këtë mënyrë do të dilte prej këti kurthi nacional të cilin ka ra vetë, dhe do të hynte në ujrat e një shteti të vogël, po shteti normal balkanik, e cili do të krijonte historinë e re në fëqinësi normale me fëqinë dhe jo me atë idenë që është pasarësi Maqedonisë antike. Mendoj që kjo është, si më thonë, së fundin cilin kriza e tashme duhet të kundrohet. Zotëri Begjeti, profesor Buxhovi ju referua dhe është tardë një farforme koha për një epilog për real, për shqiptarët në Maqedonijë. A është duke u rrezikuar një farforme shpërbërja e Maqedonisë duke i përmendur, duke ju referuar edhe faktorve të cilat e përcaktoi zotëri Krasniqi? Kompleksiteti i gjërave është më i madh. Unë nuk besoj në radhë parë që Maqedonia është duke u shpërbër. Kufiti jashtëm të saj janë të garantuar nga agjendë ndërkombëtare. Problemi më i madh i Maqedonisë për momentin që gjeneron probleme tjera është problemi që ka me Greqinë për emrin. Kjo bllokadë që ka vënë Greqia ka prodhuar një zinxhir problemesh tjera
që ka prodhuar më vonë edhe një numër të madh incidentës ishte kë i fundit. Blokada që i bën Greqia e Macedonisë e ka stopuar Macedoninë që të bëj hapa konkret drejt integrimit në bashkimin evropian. Praktikat kanë tregu në vendet ku kanë përzire të madhe etnike, ku kanë një të kaluar konfliktuose me fqinjet, ku në një harë kohor për një shekull ka pas disa lufta para territor, që në aspektin etnik ka qenë i përzir nga antika e deri më sot, siç është, detyrimisht mos suksesi drejt integrimit të çon në probleme të brendshme. Të tilla janë edhe incidentet e fundit, që mendoj se duhet komentuar. Incidenti i fundit është më i madhi në zinxhirin e madh të incidenteve që i ndodhur Maqedonisë. Kushdo qoftë që ka bërë, është një akt i ulët. Këtë duhet ta gjikojmë për mendimin tim. Po. Por ka pas një ngutje. Qoftë pa qëllimshme ose të qëllimshme, për mendimin tim, është një ngutje e Ministreshës Punëve të Brendshme, e cila u amveshi shqiptarëve apo i Damkosi me diçka që shqiptarët kanë interes të jashtëzakonshëm ta luftojnë dhe të marrin distancë. Fjalisht e për radikalizmin islamik. Po. A është kjo një përpjekje për të zhvendosur vëmendjen e opinionit nga problemet reale me të cilat ballafaqohet edhe Maqedonia dhe Kosova dhe secili vend në rajon, ky si vende tranzitore këtu? Po përpiqem të jem më preciz për këtë që them, për këtë se është përgjegjësi publike kur themi incidenti ka qenë Iran, janë vrarë 5 civil dhe incidentit kanë bërë përpjekje të jepet konvencion politik. Duhet thonë hapur një gjë, që policia sa veprimi policisë sa i përket incidentit ka qenë jashtëzakonisht profesional. Këtë do ta themi hapur, unë them hapur, nuk e di tjerët çfarë mendojnë. Ka qenë sjellja e policisë ka qenë korrekte dhe do të prit rezultatet për incidentin. Po. Demonstrata që pasuar shqiptare që bën. Për mendimin tim nuk janë që i kontribuojnë çështjes shqiptare në Maqedoni. Kompleksiteti është më i madh. Shqiptarët shtrihen komplet përgjatë kufirit shqiptar dhe me Kosovën. Shqiptarët janë prezent në kryqytet dhe ato jetojnë dhe dominojnë pjesën më të vjetër qytetit. Kjo është realitet që të gjithë e di. Prandaj duhet të jesh shumë vëmendshëm në raportet e tyre qendrore me Maqedoninë. Okay. Profesor, ju vetëm ti ndërlidhim këto zhvillime që ka ndodhur. Dihet se marrveshja e orit as për sa afër më nuk është implementuar, do duhet shumë kohë më parë të implementohej, ndërkohë që vazhdimisht domethënë vret ky diferencim mes etnive në Maqedoni, pavarësisht se shqiptarët janë si themi nacionaliteti i dytë shtet formues në Maqedoni dhe prapse prap nuk janë drejtat e barabarta. Si konsiderojnë se duhet proceduar me tutje atë? Unë mendoj se prapë po i kthehemi asaj se kriza në Maqedoni nuk është krizë e maqedonasve, dhe se maqedonasët mund ta drejtojnë, ata mund të japin dimensione të eskalojnë të tjera. Kriza e Maqedonisë është çështje kompleksiteti të zgjidhjeve, çështjeve në mes shqiptarëve dhe maqedonëve në përgjithësi, çështjes aty në Ballkan ku puqen 4-5 interesa. Këtë po e them historikisht dhe realitetet kështu kanë qenë. Po të ishte se Maqedoni dhe të zilëshin qashtet si mas një marveshtje, të marveshtje e ohrit këte e tërgën se nuk është e mundur kjo. Sepse, si nuk është e mundur? Si nuk është e mundur, sepse mas pari shqiptarët aty duhet të ujtë a kishin statusin e popullit shtetë nërtus. Edhe këtu vegjitojnë gjanat. Statusi popullit shtetë nërtus nuk i është dorën shqiptarëve nga faktorin ndërkombëtar, sepse faktorin ndërkombëtar në idim rrethanat ka qenë interesum që ta kryojnë një Maqedoni tilë qëfarë, por që shqiptarët participojnë të sikomsi e tjera, tja këtu është defekti më i madh. Përse vetëm ta sqarojmë, a një duke thënë se marveshja e orit më nuk është e vlefshme? Unë mendoj se ajo ka tregu se nuk është stabilizuese e qashtjes, prej marveshjes së orit dalin edhe problemet, na duhet i kumtojmë një kontekst shumë atë gjonë, edhe se këto që ka pëndodhin sëtë, me gjithës si duhet të pas që Maqedonët bojnë që mos lejojnë që shqiptarë të kejnë statusin e popullit shtetë ndërtus, sepse po që se ajo dhe ndodhë, atër zhvendoset një zhvillim tjetër historik. Shqiptarë do t'jenë popullit shtetë ndërtus atyne, i në atë hapsi dhe me këte kriza balkanike merë
një epilog shumë real. Këtu, si mas minit timi, po thamë si historian, po jo vetëm si historian, lufta po bëhet që kjo mos të ndodhë. Edhe krejtë që ka ndodhë, nësot unë kujtoj që reflekse tila. Dhe Macedonët janë të trimënum prej sfera, prej qenërët nëshme, që këtë mos të alonë që të ndodhë. A konsideroni se duke pasur një qasje të tilë, qëfar ju po e proklamoni këtu, nëse do të kishte politika shqiptare Macedoni, do të rrezikonte edhe në ndryshim, do të rrezikonte apo do të ndryshonte kufit në Ballkan? Jo, unë kujtoj se nëse vazhdon kështu, Macedonia rrezikon që të ndryshon kufit, sepse shikoni sa është e brisht Macedonia sot. Mjafton një ekses tja i skenoj Beogradi apo kushdo, unë nuk po duhet të them, por ajo është shumë e lëndushme këtë drejtim. Konsiderojnë se prapa skena e tyre është nga jashtë? Unë mendoj se mund të jetë nga jashtë, nga mbrana, këtu nuk përjashtohet mundësia, por vetë fakti që Macedonia mund të sjellet në një situatë destabilizuese shumë lehtë për 5 minuta, kjo tregon sepse problemet ekzistojnë. Dhe unë prapë po them, problemi kryesor është Macedonia mund të shkojë në një rrugë stabilitetit ashtu si ka projektu Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara tash, nëse shqiptarët do të jenë popull shtet ndërtues. Tjerat janë vetëm rritje krizës. Duket që duhet të qarojmë diçka, se kjo që tha Jusufi në fund është kontradiktore me atë që tha më herët. Problemi aktual, domethënë që Macedonët duan ta pengojnë statusin e kombit, shtetë formus, kjo është pjesë e qësaj që thash unë maheret të një politike nacionaliste Macedonës e cila nuk i pranën realitetet edhe statusin e shqiptarëve. Ndërsa, duhet jemi real, dhe më fanë, qështjet e Balkanit janë, kanë edhe vazhdimësi historike, por atë shumë ka diskontinuitet me ngjarjet e tazam krizës lindore, Kongresit Berlinit, lukta e Balkanike, sa që na ma nëse merremi me ato projekcione, kena me metë pengi tyne, dhe s'kena me pa ndryshimet e mëdha geopolitike që ka ndodhë edhe në cilat jetojmë realisht, sepse ta zonë Macedonia si e tilë nuk ka ekzistu në kohën e krizës lindore ose të Kongresit Berlinit. Ato e në pjesë e historisë, normal Jusufi merret me ato e ka obsesion, këtë është okej, por problemi tash është aktual, është një krizë e këti shteti cili është formu në bini paradigmë nacionaliste, monoetnike dhe kjo vjen kontradikt me një realitet që është multietnik. Kjo është e para. E dyta është një gjo që ne duhemi me e thonë këtu. Që faj edhe për këtë degradim edhe mës realizim të marveshjes së Ohrit, ka të bëj realisht edhe me natyren fragmentare, natyren amatore edhe diletanteske, edhe të elitave politike shqiptare në Macedoni, cilat nuk kanë mri me kriju, si më thënë, një kredibilitet të tilë, që me u shëndru në partner serios të elitave macedonse për fatet e përbashkat shtetit. Ka një, si më thënë, polarizim të brendshëm të partive shqiptare, ka një, si më thonë, armici gati, në mestyjnë e matë madhët se me partit Macedonase, dhe kemi pa spakun këto vitet e fundit, kur ka ardhë puna për të formu qeverin, Grujevski, një farmir është bo garë se kush do t'i shkon për qafim ma shpejt edhe kush do t'i shkon me qmim ma të lirë. Pra ndaj, dhe më thonë, duke pas parasysh, dhe të prirë nacionalistët të vëmërës, të Grujevskit edhe të establishmentit rrëth ti, dhe duke pas parasysh këtë loj inferioriteti të vetë elitave politike shqiptare, duke pas parasysh edhe mungesën e presionin ndërkombëtar mbi Macedoninë që të anal këtë tur nacionalist, dhe më hanë ka ardhë në një situatë të tilë të tendosjes nacionalizmit Macedonës që tash po e rrezikon edhe vetë shtetin e vetë. Vetë fakti që Macedonia nuk ka mbërë me u bë antare e NATO-s dhe nuk mërin me kalu stadin e procesit integrimit, ka të bëjnë në fakt me disfata serioze të vetë elitës politike dhe qeverisë Macedonisë. Fjalla vjen çështja e emrit. Çështja e emrit Macedonisë është një çështje që për cilën realisht qeveria sot me do duhet bënte koncesione në raport edhe me Greqinë, edhe do duhet të pranonte një realitet që po t'i referohemi. Të zëmë kalurës historike, ka tri Macedoni, është Macedonia e Gjeut, Macedonia e Vardarit dhe Macedonia e Pireut. Kështu që në këtë kuptim, edhe ky fanatizm i lidhën me emrin, ka të bëj pikrisht me këtu projekcione nacionaliste të Aleksandrit Madh, edhe të cilat dikush duhet t'i ndalë. Mënyra me mirë këtë mund ndalë këto, është që Bashkimi Evropian me rritë presionin mbi qeverinë e Grujevskit,
me e detyru që të hynë në kompromise serioze edhe rreth emrit, me çka do të zhbllokohej integrimi i saj, pranimi NATO dhe me çka do të fillonte një proces normal i ndërtimit të Maqedonisë si një shtet qytetar, edhe në atë rast edhe statusi shqiptarëve do të rehabilitohej. Përndryshe, dhe me këtë po e përfundoj, edhe mënyra se si po reagojmë në shqiptarët, qoftë Maqedoni, qoftë ma shumë është një mënyrë emocionale, ka njërë histerike reagimit, dhe ma pak, si më thonë, pjesë e një projekti politik edhe nacional të mendum mirë, i cili do duhej që Maqedoninë të trajtonte realisht në një mënyrë specifike. Për faktin se atë jetojnë rrëtë 20% popullësisë që në bashkombas tonë, për edhe për faktin tjetër që interesi vitali shqiptarëve është mbijetesa Maqedonisë si shtet, edhe të qenit e saj një shtet demokratik, një shtet integrum, sepse duke qeni kufizu me dy shtetit tjera shqiptare, pa dyshim që edhe pozita shqiptarëve ati do të përmirësohet, por do të përmirësohet me këtë politik të orkestrume, me përmirësimin e vetë elitave shqiptare, me ndërtimin e një projekti të ty në qartë, se qëfar duen të bojnë atë shtet, me, si me thonë, politikat qarta të Shqipërisë dhe të Kosovës në raport me Maqedoninë, duke përfshirë thash fshinësinë e mirë edhe për shpejtimin e procesëve të integrimit, por duke përfshirë edhe politikat e bashkimit evropian dhe të shteteve të bashkura që të ndihmojnë Maqedoninë që del prej, si më thonë, kësaj ideologjie vetë vrasëse nacionaliste. Zëtri, në Rivegjeti do të vazhdojmë edhe me një pikë, nëse ka të pasta edhe një pjesë për diskutuar, do dalim në të zhvillimet në Kosovë. A është bërë për pjekën nga mediat Maqedonase të cilësojnë në zhvillimet e fundit, nga shqiptarët Maqedonisi zhvillimet të etiketuara nën pranverën shqiptare që bëjnë krasime me pranverën arabe. Kështu si komentoni ju këto? Pranverën shqiptare për Maqedoni e kje, keni fjallën apo në për Maqedoni? Për Maqedoni. Nuk besoj, me djumët... Nëse i keni përcjellur mediat Maqedonase. Edhe të të shkuar edhe këta... Pa. Një të qenë. Ka pas një tradit keqe në Maqedoni, sa e që ndodhe një incident në Maqedoni, gjithmonë adresa e parë ishte Kosova. Pa. Dhe për fatë të mirë, që kove funit është zbetë e mase. Dhe këndodhe ki incidenti funit, mediumet jenë shumë të përmbajtre, se ishe me përmasë më dha incidenti. Ashtë prejktuar gjatë kosh me duar se krejtë që ka vinë rëziku, vinë vetëm nga shqiptarët në Maqedoni. Maqedonia garantë të vetëm edhe rinë kam falë shqiptarëve të Maqedonisë. Të vetëmi që nuk e këntestoj, ashtë njëre nga problemet, që përmeni edhe milazimi etnike të religionet dhe të emrit, janë vetëm shqiptarët që pranoj. Shqiptarët kanë paguar një tagër shumë të lartë, gati dy dekada, në raport me emrin. Vazhdimisht kanë bajt anën e qeverisë dhe kur si kanë bajt pengesa qeverisë për të zgjedhur emrin. A është përblirë kjo shqiptarët? Nuk është përblirë. Kjo nuk është përblirë. Po për mendimin tim, kompleksiteti i ngjarjeve, kur të shkojsh nga jetë shqiptarët, kur të nisësh nga jetë shqiptarët, nga një shtetë të brysh që kishë në Shqipëri, në këtë mi vjetë qartëri, kanë kryuar një shtetë tjetër, dhe kanë marë frim më lirëshëm në Maqedoni, nuk besoj se dinamika jonë mund t'i gëlltit apetitet tona që i kemi, që afshau një gabuar për këtë që the. Por mendimi im është që Maqedonët, shpesher kanë agendën e tyre dhe duon të na irvëllëvojnë në agendën e tyre. Ne duhet të kemi agendën tonë, Maqedoni. Ne te kemi pritur... Kur theni ne, kush me ndani ne? Aludoj në politikë bërjen e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Nuk flasti ka u shqiptarë. Ratë vazhdimisht për qështën shqiptarë e Maqedoni. Kje pritje që duket si nënvlerësim, që duket si poshtëni, që duket si shqiptarët nuk kanë fuqi të shtrim programet e tyre politike, e kam potencuar edhe një mision më herët, dësh problemet dhe jam atakuar shumë për këtë shpreje. Shqiptarët ka nevoj për të gjetur një konsenzus të cilën është e paritshme deri tani, me gjithë përpjekjen e shumë faktorëve tjerë shqiptarë dhe dashamirë shqiptarëve, nuk e kanë dalur dot, që të bëjnë unik
një platformë politike shqiptare e cila do sillte më shumë rezultate. Hë për hë, për momentin kur jemi, marrëveshja e orit është dokumenti i vetëm që ka ofruar diçka konkrete për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Nëse mund lejohet, për vetëm këto ta bëjnë ndërhyrje. Unë mendoj, po them, qasja historike është gjithmonë historia në mëson se si ta projektojmë dhe të ardhmen, ta dedikojmë dhe problemet aktuale. Unë mendoj se këto gjitha që thënë, na mund flasim për atë që ka kanë shqiptarët, kanë sakrifikuar Maqedoni. Por me që jemi një situatë serioze dhe komplekse, zgjidhja vetëm si mas mendimi tim është se shqiptarët luftojnë për statusin e popullit shtetë formuar në Maqedoni. Dhe platforma shqiptare që tha dhe zoti Nuri, do duhet të shkonte këtë drejtim. Marrëveshja e orit si mas mendimi tim nuk i ka dhënë rezultatet. E dyta, nuk i ka dhënë rezultatet, është gjeneratori i krizës dhe se do duhet tash të kalojmë në një platformë të re. Kjo stabilizon Ballkanin, unë mendoj se faktorët ndërkombëtar kjo duhet të bëhet me dije, duhet të thuhet dhe Prishtina dhe Tirana duhet luajnë me këtë kartë. Edhe faktori shqiptarët në Maqedoni, gjithsesi, në vendet metet pengi kusuritje të tilla dhe i kërkimit faljeve dhe implikimit të duarve të ndryshëm aty të dalë me platformë. Ne jemi popull shtetë ndërtuesi, unë besoj se dhe shtetet e bashkuara të Amerikës dhe të tjerë do ta pranojnë këtë, sepse është pranuar tek e fundit në Kosovë, shikon një minoritet gati vendosme me çështjet recesionale. Nuk ka zgjidhje, unë mendoj, politike me sikrime të tilla, po sepse ne nuk dalim me një platformë konkrete që shqiptarët jenë popull shtetë formuar në Maqedoni. Edhe nëse ka gatishmëri pej, po themi, a priori, prej Prishtinës zyrtare dhe Tiranës zyrtare, por edhe vullneti politik shqiptarëve në Maqedoni, konsideroni se është e arritshme një ndryshim i tillë, çfarë po thotë edhe zotëri Buzovi? Shiko, Donat, çështja është që ka të bëj edhe me vetë krizën e shqiptarëve se çfarë duan. Nëse unë po jau kthej kujtesën 15 vjet mbrapa, ka ekzistuar një marrëveshje. Kujtoj që ka edhe një ndryshim diskursit, komunikimit edhe prej kryeministrit të Kosovës. Ata më vonë inshallah, do ta çështja është këtu. Ka ekzistuar një marrëveshje gentlemane ndërmjet ish kryeministit të Maqedonisë Georgievski dhe Albin Xhaferit. Marrëveshje gentlemane për rishikimin ose për ndarjen, de facto ndarjen të Maqedonisë. Ju dini që në atë projekt ka pas ndërhyrë edhe Akademia e Shkencave të Maqedonisë, e cila ka pas paraqitur bile një projekt lidhur me ndarjen. Mandej ka pas reaksion ndaj asaj, se rezultati i asaj mandej është formuar edhe ushtria qëllimtare kombëtare, e cila paradoksalisht luftonte për mbrojtjen e integritetit të Maqedonisë, ndërsa këta tipat në tavolina që gjasë me mbrojshin shtetin, kishin marrëveshje konfidenciale me ndarë shtetin. Po e në tash kjo, që edhe vetë Maqedonasit kanë thash kriz të konceptit që ka me bo me atë shtetë, po edhe në shqiptarët nuk e kemi ndërtu një platformë, në shqiptarët, po thamë, vetë ma shqiptarët e Maqedonisë, një platformë qysh me undërtu e i shtetë. Unë për kundrazi, mendoj që në fazën e tashme, po që se fuqit që kanë qenë garant marrëveshjes së orit, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, do të kryshin mërë konsekvente rolin e tynë si garant marveshjes dhe po të kryhej, të realizoj plëtsisht ajo marveshje, unë jam i bindu që shqiptarët e Maqedonisë do të kryanin një sfond shumë normal për jetën e tynë aty, i cili në shtatë nuk do të mërin të kuotat plëtsisht të një, shtimë thonë, statusi këmë formus, ose masak shtetë formus, por i cili do të knaste nevojat e tyne. Mirë po, as presionin ndërkombëtar i garantëve të marrëveshjes nuk ka ekzistu, edhe elitat, thash, dhe partitë shqiptare kanë luajtur lojnat e tyre pushtetore, edhe partitë që janë pushtet janë prej, si më thonë, me predispozita Maqedonëmdha, si më thonë, dhe Slavëmdha, kështu që situata tash është që ka një krizë të vetë shqiptarëve që s'din çka më bë tamam, ka një krizë të vetë maqedonësve dhe ka një krizë të faktorit ndërkombëtar i cili e ka të qartë skemin gjë strategjike të rujtjes Maqedonisë, por nuk po ka mënyra, mundësi si të ndikojnë emancipimin politik dhe nëse kjo zgjat edhe më shumë. Dhe nëse kjo krizë ndërlidhet edhe me krizën e Greqisë, që po bëhet përditë më shumë dramatike. Dhe nëse, si më thonë, gjërat vazhdojnë kështu, atëherë mund të kemi, mund të kemi një situatë e cila mund të jetë e keqe edhe për maqedonësit vetë, po edhe për shqiptarët në Maqedoni. Bindja e me thellë është që shqiptarët në Maqedoni ju konvenon një shtetë
Macedonisë, integrum strukturat euroatlantike, një shtet qytetar, në cilën ta realizojnë interesat e veta dhe një qytetar të qasemi projektet, na duhet jemi real, projektet e rishikimit të statuseve, rishikimit kufive, na e dim që në Balkan cilin të lashet në lorë. Nuk po thamë rishikimit të kufive me lezimë, statutit, se përpikir statutit ka... Ju tha që marvesha eorit duhet më prish. Nëse prishet marvesha eorit, ajo bjen, gjendjen e vitit 2000, gjendjen e luftës. Jo, nuk thëm të gjendjen e luftës. Marvesha eorit e ka ndërprej luftën. Nëse e këtë marvesha eorit, në këthemi gjendjen e luftës, garantoj. Jo, nuk thëm të gjendjen e luftës, në raport u përmend Greqia dhe pse faktori Greqia është i rëndësishëm. Me gjithë krizën që ka Greqia, Greqia e fiton çdo betejë në raport me Maqedoninë në rrafshin ndërkombëtar. Më mirë me thonë në Europën e Bashkuar ku ajo është pjesë përbërëse e saj. Nuk mundet Maqedonia të bëjë një hap përpara. Edhe unë po themi nuk figurative, jo figurative, po edhe po e them kështu para televizorit publik të Kosovës, nga kjo studio, pa u hequr me vinç Aleksandri i Madh që është vendosur. Kjo është një thënie shumë radikale që e po them po. Maqedonia ka bllokuar vetë veten dhe nuk mund të shkojë përpara. Me vështirë me hekve me vetë tash ato. Edhe në kuptimin partia opozit, partia më e madhe, partia më e madhe opozitare maqedone e ka bërë publike këtë qëndrim që them unë, që ne nëse lip nevoja për ta çuar vendin përpara, duhet do hekim edhe Aleksandrin e Madh. Orientimi i Maqedonisë drejt antikes e thelloi një konflikt që ishte në zgjedhje si përpara emri. U futën një luftë totale e cila prodhoi mandej krizat e brendshme. Kjo është jo, vetëm fal, vetëm edhe diçka ta them. Pastaj do të bëjmë të tjera. Që i thave zoti Nuri, tregoj se kriza është te sjellja e shqiptarëve moment, sepse shqiptarët duhet dalin me projekt tyne, ne jemi popull shtetërmues. Përderisa të vardon kështu, do të sillen Maqedonëve me Aleksandrin, me Dreqin, me Patkeqin. Kështu unë e shoh, sepse do të kemi cikrime, do të kemi përdit ndërhyrje të ndryshme. Unë kështu është shokët të problemet. Një pytje të fundit për këtë pikën e parë, dhe dalim të pika e dytë, shumë prej shikuzve tanë pyesin shqetësimet rrëth mënyrës në se si kanë dalë shqiptarët e Maqedonisë në protesta, dhe më thonë me flamuj shqiptare, pa ashtu me simbole të fesë islame, dikush është pra, dikush është kunder, si konsiderën e këtë si? Unë mendoj prapë se... Po marë fjallin, unë mendoj se po që se do të delin një protest, me një koncept se jemi popullë shtetëformus, gjithë të tjera do të benin, po kujtoj se pikrisht, futja sa i ikonografis të format nëshme, të shërot që kjo të pengohet shqiptarëve. Se po dalin shqiptarët, jemi popullë shtetëformus, dojmë barazi, gjithë të tjera do të bishnë, dhe faktorin ndërkëmtar nuk do të mund të arna të mund të tash me format nëshme, me mënyrat nëshme. Këto është qëndrimim. Këto është një gjo, Maqedona se dalin me kryqa edhe me popa, edhe i kanë vu kryqat e mdhej në përkodra. Do më thonë, e kanë ikonografin ortodokse, do më thonë fetare. Tashti, në momentin që edhe shqiptarët përdorin elementet saj, këta akuzonë për fundamentalizm islamik, po ata kanë fundamentalizm ortodoks. E mira do të ishte që feja dhe ndjenjat fetare të mos përdoreshin fare në betejat politike, as në betejat ideologike, sepse feja në sens, besimi është çështje e raportit të individit me Zotin e vet dhe nuk është pjesë e politikës, do duhet të ishte pjesë, por këtu kemi të bëjmë edhe me elementet manipulimeve, kemi të bëjmë edhe me elementet të ignorancës, kemi të bëjmë me instrumentalizime të ndryshme që ekzistojnë gjithkund e gjithmonë për fat keq. Prandaj në këtë kuptim domethënë kjo është që mandej pika fokusi vihet aty, por për fatin e keq, edhe Ballkanit përgjithësi. Për shkak na e dim që ushtarët serb në luftat genocidale edhe në Bosnjë, edhe në Kosovë, edhe në Kroaci kanë shkuar me bekimin e popave serb që i kanë bekuar me kryqa, me domethënë feja është keq përdorur, edhe keq përdoret gjithandej. E mira do të ishte të mos integrohej, të mos ingranohej në betejat politike. Po. Jam kundër mendimit, jam duhet të hap mendimin tim, një lazim vetëm shalli mungon farse. Falë lutem. E nderuar. Duhet të jem shumë, është shumë e ndihshme kjo punë. Shqiptarët nuk kanë nevojë. Shqiptarët janë në masën më të madhe të besimit islam në Republikën e Maqedonisë. Po. Ka pas një oas shumë të vogël katolike, nuk e di ekziston, që nga jos ka dalë edhe Nën Tereza në Shkup. Po.
një ikonë e madhe dhe emblematike e botës shqiptare, ka dhe një pakicë ortodokse e cila gati është asimiluar në Maqedon apo si duash slavisht folës. Po. Shqiptarët e Maqedonisë nuk kanë nevojë që në protestat e tyre të përdorin ikonografi islame të importuar. Për arsye se më shumë se 5 shekuj, po në Shkup, në qendrën e parë të islamit mbase në Ballkan, në xhamin e parë mbase të islamit, kam praktikuar një islam pragmatik i cili ka qenë në tolerancë të jashtëzakonshme me pjesën ortodokse të atyre krahinëve. Gjikoj dhe jam e mendimit që shteti Maqedon apo strukturat e sigurisë marrin një përgjegjësi dhe këtu mund të involvohet faktori ndërkombëtar i cili mund të japë një kontribut. Se këto rrymime ekstreme kanë lulëzuar edhe me bekimin strukturave të shtetit. Ju thoni se ekzistojnë? Gjithsesi ka pas. Pjesëmarrja e tyre në për manifestime me ikonografi të tillë. Mirë, me siguri se për këtë e pata mohabetin, të vetë përfundoj mendimin se është temë shumë e ndihshme që përgjithësia nuk është vetëm e shqiptare, po e shqiptarëve në Maqedoni, por edhe e pushtetit apo e strukturave sigurisë të cilat kanë lejuar lulëzimin e tyre. Unë mendoj se nëse dalin shqiptarët me kërkesë njëmi popull shtetëformues, njëmi popull evropian, krejtë tjerat binë, edhe kjo do të ishte përgjigje më mirë që krejtë i qëtë më kërbitur. Kënë përmëna saj që feja nuk ka... Ska skalitë, politikë, dhe diskutoj edhe një debat tjetër, kështu që nuk do të ndaleja më shumë të kjo pikë. Mirë po, i kujtojmë shikuzve se pra disa ditësh, kryeministri i Kosovës si një farforme i bëri thirrje, dikush e quajti edhe kërcënim Brukselit, që tjetë më i hapur me shqiptarët me Kosovën në kuptimin e avancimit Kosovës drejt bashkimit evropian. Për këtë mori për kraje sot edhe nga lideri opozitës, përkatësisht nga kryetari i LDK-s, zotëri Isa Mustafa. Ndjekim një deklarat të cilin edhe kryeministri në emisionin debat, këtë të premt, dhe kthehemi me debat në studio. Çdo vonesë e Brukselit është një dekurajim për qytetarët. Kosova i ka kryer obligimet e veta sa përket udhërfyesit, por edhe procesit të studimit të fizibilitetit, edhe sa përket vërejtjes së marrëdhënieve kontraktuale me Bashkimin Evropian. Prandaj çdo vonesë e Brukselit për mua është dështimi i Brukselit në raport me Kosovën, por edhe me rajonin. Brukseli duhet të jetë me i hapur, me fleksibil dhe me guxim këtë realitet tani. Jo, ne kam kuptuar këtë realitet gjithmonë, por kjo është thirrje ime publike. Kjo është thirrje ime publike drejtuar autoritetit të Brukselit dhe gjitha shteteve të Bashkimit Evropian që të veprojnë shpejt në mënyrë unike për ngjallimin e vlerave euroatlantike edhe në rajon, sepse çdo vonesë hap edhe dilema të reja. Dilema këto të cilat mendoj që nuk janë të shëndetshme për paqen, stabilitetin, bashkëpunimin rajonal, fshisinë e mirë dhe sistemin e vlerave euroatlantike, sepse ne definitivisht jemi të përcaktuar gjithë që të ndërtojmë shtet me shoqëri multietnike dhe të çdo vonesë hap perspektiva për alternativa të reja, thjesht edhe për ndryshimin e kufive të rajonit dhe tendencën e ndërtimit të shteteve një etnike. Ishte pra kjo një ndër deklaratat e kryeministrit dhënë në emisionin debat, ndërkohë kohë më parë në emisionin target, kryeministri i Kosovës flet edhe për mundësinë e ndryshimit kufive nëse këto e duhen popujt e tjerë të Ballkanit. Ndjekim edhe prononcimin tjetër të kryeministrit, pastaj kemi debat në studio. Ne të gjithë dëgjojmë zëra se apo opinionet lira dhe nga njëherë ato aq shumë folën e përfolën. Bënë edhe opinionet e mediumeve tona, krijojnë huti, krejt panevojshme, një huti jo të merituar për qytetarët e Kosovës, nëse dikush flet në ndonjë ligjërat dikun për ndarjet Kosovës, apo për autonomi, unë e theksoj se nuk do të ketë as autonomi teritoriale, as speciale, as një loj autonomi e përverion. Kosovë dhe funksionoj si që është një
unike e pandar me integritetin territorial të saj të njohur ndërkombëtarisht. Por edhe këtyra zërave ju kum ja përgjigje. Shqiptarët e kanë më selektiv. Definitivisht, shqiptarët mund dhe më selektiv mund të jetojnë nëse dikush ka pretendime për ndryshuar kufit. Shqiptarët shumë mirë dhe letë mund të jetojnë në një shtet të vetëm në perspektiven evropiane. A do të ishte i gatshëm ju? Prandaj, edhe kur i dëgjoj edhe disa zëra aty poshtë e lartë, edhe në për Prishtinë, politikës, qofshin ata të opozitës apo të tjerë ka, qeveria e Kosovës e di ku më dha kuqe, por le të merr vendim parlamenti i Kosovës. Për çdo vendim që merr parlamenti i Kosovës, qeveria është e gatshme. Atëherë ndoqëm dy deklaratat të kryeministit për një periudh të shkurt kohore që i dha lidhur me këto zhvillime. Si komenton ju zotëri? Po e para ishte më shumë politike të drejtën se i ka dhënë për krahi opozita, nuk është kurfar kualitetin këtë drejtim për kundazi opozitës. Gjithashtu shpesh herë kemi mungesë të përkrahjes të Po shiko, prapë se prapë është një deklaratë e cila unë përmendimin tim nuk ndryshon kurrë në relacion me gjendjen e cilën ndodhet sot Kosova në raport me Bashkimin Evropian. Problemet që i shohin të Kosovës me Bashkimin Evropian, problemet e keqëvërisjes së Kosovës, janë probleme shumë më dhe. Dhe këtu është ai problemi më i madh, nuk duhet të hyjnë ato, sepse janë probleme ditore. Por desha të hyj këtë kjo çështje tjetër që kryeministri e tha rreth kufive, rreth çështjeve të tjera. Ato më së pari nuk janë që po flitet poshtë përpjet, ato janë të mendum edhe akademik, edhe nuk janë gjana që i flet veç rruga, po i flasën edhe njës edhe një diskurs pak ma i gjanë. Kujtoj se këto opcione duhet jenë opcione që nuk duhet të injerohen, ato ekzistojnë, në ekzistojnë në gjithë, kemi pasaktimin për shtetin e Kosovës, por shteti Kosovës me gjithë atë sot ndodhët për balë disa sfidave, e ardhme po të rëgën se Balkani është ende në një tektonizim edhe politik, dhe është shumë e drejt dhe shumë e mirë dhe prej politikës Kosovës, që ta ketë edhe planin B edhe planin C, edhe në kujtoj se një prej aty një planin është se si do të cilin shqiptarët nëse binë kufit e Balkanit, sepse kur zhonë nuk ka absolutet këtë dëjtim, edhe në mënej se edhe qeveria Kosovës, po dhe klasa politike cila spaku në relacionet me integrimit e Europlantike cilët mjetë pa përgjeshëm, të ketë edhe mendimin intelektualve dhe të mendoj edhe për planin B. Unë, prej natyre, nuk jam euroskeptik, mirë po zhvillimit në Bashkimin Evropian po shkojë në një drejtim që nuk ka shumë fatlum. Mas pari, kriza e eurozonës është evidente dhe ajo po kryen turbulenca dhe brenda vetë Bashkimit Evropian. Kriza e Greqisë për ditë më shumë po merr dimensione alarmante edhe për vetë Bashkimin Evropian. Por reflektimet e Greqisë në Ballkan mund të jenë shumë më rënda se sa ne sot mund të marrim me mend. E para, unë mendoj që nëse kriza e Greqisë thellohet dhe nëse Greqia eventualisht del nga eurozona, kjo do të thotë përfundimisht mbyllje e dyerve për shtetet e Ballkanit për integrim në Bashkimin Evropian për një kohë pak më të gjatë. Sepse, nëse të shtoj një shtetë si Greqia, atëherë vetëm mund të marim e men se në qëfar performanse do të kishin shtetet si Macedonia, Kosova, Bosnia, Serbia, kështu me radhë. Pra dhe në këtë aspekt, mendoj që edhe apeli kryeministit që Bashkimi Evropian du të përshpejtoj agendin integruse, është e thonën momentin e duhun, dhe është e thonën ashtu si duhet, sepse Bashkimi Evropian, mas pari në raport me Kosovën, ka një politik dyftyrshe. Për shembull, atje ka 5 shtete që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës dhe ato ndikojnë në mënyrë direkte në agjendën për Kosovën, duke lënë Kosovën jashtë të gjitha proceseve të integrimit, madje edhe udhërrëfyesin që është premtuar në vitin 2009, nuk është dhënë edhe në vitin 2012. Prandaj në këtë kuptim ka pas, si më thani, dominim të politikës së 5 shteteve që se kanë pranuar Kosovën dhe një ndikim të madh Serbisë në politikat e Bashkimit Evropian. Kjo domethënë është një çështje që deri tash është majt nër kontrol, fal qeverisë Kosovës dhe vendosmëri saj dhe punë saj edhe optimizmi që ajo ka mbjell në popullat, por kjo mund konsumohet me të vërtet nëse vazhdon kjo politikë serbofile në Bashkimin Evropian dhe kjo politikë e blokimit integrimit Kosovës, atëherë ajo mund të ketë reflektime jo veç në Kosovë,
Merreni me mend se si do dukeshin sillet e serbëve të verit të Kosovës, nëse do të kishte një perspektivë më të avancuar të integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Fjala vjen po të kishim na liberalizimin e vizave dhe çarkullim të lirë, shumë më pak jam i bindur agresiv do të ishin serbët e verit, sepse ata nuk po gjejnë ofertën evropiane në një Kosovë të izoluar. Dhe po e gjejnë në Serbi që ka liberalizim vizash, që ka një proces, si më thonë, ka fituar statusin e shtetit kandidat. Pra Bashkimi Evropian me këtë politikë në fakt i ka inkurajuar edhe serbët e veriut të Kosovës që të marrin këtë politikë destruktive ndaj shtetit të Kosovës. Kështu që këtu kjo mund të shkojë në analiza më gjatë. Ndërsa lidhur me këtë çështje të bashkimit, pa. Nëse po e kalojmë te profesionali, mandej do t'i kthehesha. Po, po. Sepse është çështje që kërkon deklaratat e kryeministrit në këtë kontekst. Për bashkimin? Për bashkimin, mirë po edhe për herë të parë, do të thonë, ndryshimi i diskursit me Brukselin. Të paktën kjo është pra si fjala e tij e parë publike në raport me... Në raport me Brukselin, mendoj se ka shumë të drejtë kryeministri i Kosovës. Kosova është aty me rajonin, edhe në aspektin social, edhe në aspektin e obligimeve që i ka marrë nga Bashkimi Evropian, por Kosova ka një pengesë shumë të madhe, është duke përjetuar një diskriminim shumë të madhe për mendimin tim, edhe ai diskriminim është mos levizja e lirë qytetarëve të Kosovës, të cilët në total as ma pak se 1% ose parafërsisht 0.5% përbëjnë popullsinë, bëjnë marrin pjesë në popullsinë e përgjithshme të Bashkimit Evropian. Po. Kjo është diskriminim më i madh, edhe kjo është e patolerueshme për mendimin tim. Kosova ka rregulluar shumicën e aspekteve teknike për mendimin tim. Dokumentet që prodhon Kosovë për ka siguria janë nëse përmendim edhe më të mirë se sa. Megjithatë, sipas zotrit Krasniqit, në far forme Ballkani, kjo pjesa e mbetur e Ballkanit e pa integruar në Bashkimin Evropian, po rrezikohet që ti ndalet në gjysmë rruga për integrim. Do të thonë ti shtyhet për një kohë edhe për një periudhë më tej për bashkim kombëtar të shtoj. Po, si e sheni pikërisht për këtë? Në këtë 100 vjetor është bërë mot me shpall bashkim kombëtar, ka organizata të vogla, të cilët kanë pak njerëz mas vete, ka parti serioze që kanë deputet në parlamentin e Kosovës, ka parti politike në Shqipëri që kanë shumë numër të madh deputetëve që pretendojnë ta mbarojnë pushtetin që mbështesin në një ide të tillë, ka parti më fat lutem ta përfundoj. Jam duhet të ndërpres për të vazhduar sërish nga regjia kërkoj me që i referoni deputetëve kam pas një intervistë këtu në këtë studio me njërin prej deputetëve të PS-s, antarin e kryesisë të PS-s, një prej deputetëve më mendekim në kuvendin e Shqipërisë, i cili shprehet pro bashkimit të Kosovës me Shqipërinë e një të ardhme në kuptimin administrativo-politik. Ndjekim një deklarat të zotri Ben Blushi dhe në emisionin Target kohë më parë. Besoj që ne jemi vonuar shumë për gjatë historisë. Po. Për arsye tonat, po dhe për arsye që paragjykimeve të tjera dhe sidomos fuqitë e mëdha apo polet e mëdha të politikës botërore kanë pasur për ne. Dhe sigurisht procesi i bashkimit të Shqipërisë me Kosovën besoj që është një proces i pamohueshëm. A e dojnë të shqiptarët e Shqipërisë? Unë mendoj që gjithë shqiptarët kudo që janë duan që të bashkohen në një shtet. Problemi është që ne kemi ndorë mos ta shtymë, po dhe mos e përshpejtojmë këtë gjë për te mundësive tona. Sepse bashkimi Shqipërisë me Kosovë, apo çështja shqiptare në përgjithësi, sa që është një çështje e të dy shteteve, apo e gjithë kombit shqiptar, po ajo është një çështje ndërkombëtare. Pra sa që është një çështje kombëtare, po ajo që mbetet një çështje ndërkombëtare. Dhe ne besoj që të dy shteteve tona po i lihet koha e dur për të treguar që kanë aftësi të ndërtojnë shtet, kanë aftësi të ndërtojnë institucione funksionale, kanë aftësi mos ndërtojnë shoqëritë e tyre mbi bazë korrupsioni apo tarafi, gjë që kanë ndodhur në këto 10 apo 20 vjet, kanë aftësi integruese dhe mbi gjitha kanë aftësi të garantojnë paqen dhe mos sunojnë paqen e popujve me cilët ne bashkëtojmë rajon.
Ne do ta konsumojmë të kohë më shpejt se ç'duhet dhe sa më demokratike, sa më shpejt bëhen demokratike, të vetë mjaftueshme ekonomikisht dhe të integruara të bëjnë shoqëritë tona, aq më e shpejt do jetë dita kur shqiptarë mund të jetojnë në shtet vetëm, pse jo? Mm-hmm. Megjithatë ekziston një krah këtu brenda Kosovës e cili e promovon idenë e kombit kosovar. Ka interpretime të ndryshme për këtë. Si e shihni këtë? E shihni të mundshme jo këtë? Historia që provon që ka vetëm një komb, janë është kombi shqiptar në Ballkan. Atëherë ishte kjo deklarata e zotri Glushi dhënë në emisionin Target. Ko më parë, vazhdo një idejnë aty duke pas parasysh edhe këtë deklarat, zotri Nuri Bezeti. Unë përdallim për gjithë atyre që jenë matë në zërë për të bashkuar dhe për të bërë shqiptarë dhe një shtetë, unë jam ma pragmatik në këtë rafshë. Ata që luftuan në 12-ën, nxorën vetëm një Shqipëri me 28.000 km katror. Shqiptarë bënë një luftë madhe, dhe shumë matë madhe në basës e 12-a, dhe mesi nxorën 11.000 km katror. Ata që luftuan, mesin e tyre dhe kryeministri i Kosovës, dha një betim asa kohë që këtë shqiptarët do jenë bashkë. Po. Produkti nxorën një shtetë, si kurse në 12-ën që nxorën një shtetë, nga 60.000 km katror nxorën 28.000, në 99-98 nxorëm 11.000 km katror. Me gjithë ato, Shqiprin për e bëjmë copa-copa dhe për bëhet ama, për bëhet. Me vonesa ama për bëhet. A keni pretendime mi bëhë bashkë këto kilometra katrore? Shqipria për bëhet gjdo ditë, si kurse ne që e bëjmë këtu në studio, po? Si kurse ata që u thënë gjdo fundjave Tiran, Prishtin, si kurse ato që studiojnë me mobilitet në Tiran dhe këtu, dhe sikur sa ato që rrisin kapacitetet ekonomike në Tiranë dhe në Prishtinë, dhe për mua personalisht dhe bëhet, por me shumë probleme, dhe do ngelin shumë probleme, të cilat ma shumë do jenë problemet brenda shqiptare. Pa, nëse me jo të lidhur me bashkimin kombëtar, do thosha që është një proces i cili ka tre armiq. Armiku i par i bashkimit kombëtar janë elitat shqiptare vetë, të cilat për këtë periudhë nuk kanë punuar sa duhet, edhe nuk janë duke punuar sa duhet, që të krijohen, si më thonë, pikat e parafrimit, të cilat do të përshpejtonin dhe do të bënin harmonik këtë proces. Kur flas për elitat intelektuale, elitat politike, elitat sindikale, elitat fetare, gjithfare, dhe manë gjitha ato që kanë ndikim në shoqëri dhe në kombin tonë, njërë që ato duke vu linjat e bashkëpunimit, duke kriju, si më thanë, sisteme komplementare të ideve, të qarkullimit, të bashkëpunimit, do të lehtësonin procesin. Për ndryshe, unë jam i bindur që sot po të mbajnë një referendum, gjithë shqiptarë do të deklaroheshin për bashkim. Pra, nuk është problem. Unë jam i bindur qytetarët e zakonshëm që do ta votonin, por s'jam i bindur për elitat që do ta votonin, sepse janë të barikaduara në fundet e veta. Qytetarët nuk janë të familiarizuar shumë me problemet me të cilat qytetarët kanë një reagim, ato që thot Zbigniew Brzezinski, kanë një formë instinktive të reagimit. Ata e dinë që është më mirë me qenë bashkë në një shtet përbashkët, në një shtet më të fortë, ku ka treg më shumë, ku ka hapësira, afirmimi më shumë. Problemi i dytë është rrëthimi balkanik, i cilin shumë të nështë edhe armitsor, i cilin ende nuk është, se me thonë, nuk është kriju një raport besimi me shtetet e tjera balkanike. Na kemi probleme serioze, ta zonë me Serbin, kemi mardhonje të brishta, themi të mira për të brishta, si që e diskutu maheret me Macedonin, me shtetë Malinezi, Bulgarin, kemi një rrëthim i cili nuk është shumë i disponum dhe i cili ka një farë frike prej, si me thonë, rritjes, ekspanzionit, fuqizimit shqiptarve. Të bë një plëcim me lejesh. Po, kalim dhe vatë është i hapër. Pa ta përshqipë të mgelli. Dhe të rëbëzhoj. Po, kalim dhe të rëbëzhoj. A përfunde vetëm. Nëse ka tendencë të ndryshimit kufire, Shqiptarët jetojnë në një shtetë, në një Shqipërinë se mund të aqyëm kështu, vetëm atëherë, kur paralelisht me këtë proces, të gjithë sërbët jetojnë në një shtetë. Në automatizm do të vetëm ndarët Kosovës. Vetëm nëse aksi Beograd-Tiran orientohet e funksionon, atëherë do kemi gjithë Shqiptarët një shtetë, sërbët në një shtetë. Për ndryshe, do vazhdoj e ka të fitë. Pra ndhe këtu ka një konfuzion, sëpse të zonë, Boris Tadiqi ka pas deklaru në paradokohë,
që po të merrte Serbia verin ta zëmës, do të ishte kundër që pjesa tjetër e Kosovës bashkohej me Shqipërinë. Pra ka rrëthim armiqësor ndaj këtij projekti dhe kjo është një çështje që do duhet të zbutej me një diplomaci aktive të shtetit shqiptar dhe të Kosovës e kështu me radhë, në mënyrë që me u heq kjo frika prej, si më thon, këtij procesi të natyrshëm edhe realisht të pakthyeshëm të shqiptarëve. Problemi i tretë, të pakthyeshëm, për shembull, historiani Oliver Schmidt, cilën nuk e ka shumë vëzhgim zotri Buzhovi, atë bashkën probleme për shkak se shmangë. Janë disa procese historike që nuk na pyesin. Për shembull, shumë njerëz kur s'kan besuar që Kosova mund të bëhet shtet, dhe ajo është bon. Janë disa procese që sikur uji, uji kërkon një rrjedh. Dhe nëse i vet një pengesë, ai deta mbrin atë nivel me e kalu ose lypni procesi i bashkimit të shqiptarëve, por a do të jetë ky bashkim në sfondin e bashkimit evropian? Pa. A do të jetë një lloj konfederate? Ato janë modalitete për cilat na semin gjendje me fol. Por që shqiptarët, domethënë në familjen e madhe evropiane, po kërkojnë, si më thon, mënyra për të jetu bashkë ose për të bashkëpunu, kjo është evidente. Por në këtë rrash është edhe fusha një... janë bërë bashkë. Pa dyshim janë bërë bashkë. Por nuk ka unë jam i bindur që elitat se kanë përzgjedhur dinamikën s'paku për këto 20 vjet. Dhe e treta, dhe me këtë e mbyll, është çështja e bashkimit evropian. Po. I cili ende nuk i ka shpalos çartësisht politikën dhe qëndrimin që mban jo vetëm ndaj faktorit shqiptar, por që tha Nuriu edhe ndaj çështjes serbe, që vazhdon me qenë pezull të zonë me Republika Srpske në Bosnje. Dhe në këtë aspekt duket se ka dy rryma. Është njëna rrym që shkon në drejtim të rujtjes të multietnicitetit shtetet balkanike dhe rujtjes të këti konfiguracionit të brisht të Balkanit, dhe është një rrym që mbase po ravizohet, po profilizohet, e cila mbase po propagandon krimin e shteteve etnike si variant e një stabiliteti më të madh të rajonit. Kjo ndoshta do të na hapte shumë procese të reja. Kjo është temë e re dhe është kjo si tha Milazimi praktikisht na kthen te ajo që tha në fillim, se kriza është në epilogun e vet, se kriza gjithashtu po sillet këtu ku dhe ka filluar. Do të thotë sepse faktori ndërkombëtar, e tha dhe Milazimi, dhe në po pajtohem plotësisht, Bashkimi Evropian nuk i ka qarta disa gjana, por unë kujtoj se pikërisht pse nuk i ka qarta, ose ka ndoshta një konfuzitet, shqiptarët duhet të kenë projektin e tyre. Sepse tek e fundit, e kom thonë dhe po them prapë, në Ballkan mund të ketë qetësi, mund të ketë pajtim vetëm atëherë kur të zgjidhet çështja shqiptare dhe kur zgjidhet çështja serbe. Se si do të bëhet kjo me një marrëveshje historike të në dy popujve, apo tjetër është një çështje që duhet t'ia lajmë kësaj. Por kjo ne kupton se ne të jemi të përgjithshëm. Edhe Tirana, edhe Prishtina, edhe Shkupi, të gjithë janë përgjithshëm. Na po i afrohemi një pasardhësi në Ballkan. Unioni Evropian është para krizës tashmë, ne nuk e dim se si do të përfundoj. Kjo ndoshta i ka rrit edhe epshet nacionalistë. Pikrisht, ajo që po ndodhet në Maqedoni, ato që po ndodhin në Maqedoni, po testohen politika, po testohen shqiptarët se sa e nxjerrin një ti kundër vehen kësaj që ka po ndodhur. Unë mendoj se na jemi në një proces historik kur duhet të japim fjalën tonë të fundit. Duhet themi se shqiptarët duhet ta kenë Armeninë përbashkë. Kujtoj se kemi dy shtete. Kurdjo në bashkim kombëtar nuk do shkojnë në korrizjen e dy shteteve. Unë kujtoj se edhe Kosova dhe Shqipëria duhet forcohen si shtete dhe vetëm atëherë bisedohet për bashkim tonin, por këto dy shtete janë shumë të obligueme që para evropianëve, para faktorit ndërkombëtar transition shtetet e bashkuara dalin me projektin e tyre se situatë. Dhe çfarë mund të bëjnë, çfarë mund të bëjnë që të jenë më të zëshme, më të fuqishme në raport me shqiptarët Maqedoninë dhe në shqiptarët Luginë Preshevës, këto dy shtete, të cilat shpeshherë kanë marrë edhe kritika për aspektin politik. Unë kujtoj se pavarësisht kritikave duhet të jenë shumë vendosur, duhet të zgjidhen në mënyrë demokratike çështjet. Veriu, Luginë Preshevës duhet të jenë kriteret të njëjta, por nëse dështojnë kriteret e njëjta, nëse Evropa do të dështojnë kufizitet, shqiptarët duhet dalin me opsionin e tyre dhe kjo unë besoj do të jetë dobishme. Nuk ka kurfar rreziku, nuk ka kurfar friget këtë drejtim, por shqiptarët duhet dalin me opsionet e tyre maksimaliste për situatat krizave. Zotri Krasniqi, zotri Vegjeti, jemi falë në fund. Po, unë, veç konkludimi është, domethënë, çështja e bashkimit me gjithë këto përfshin pajtimin e shqiptarëve brenda vetes, pajtimin me shtetet ballkanike dhe pajtimin me bashkimin evropian, sepse çdo variant tjetër do të çonte drejt eskalimit konflikteve dhe do të ishte kthim në gjendjen e krizave që kemi pa para 20 vjetë. Zotri Veçeli, unë gjikoj që
edhe Republika e Shqipërisë edhe Kosova kanë bërë shumë për shqiptarët e Maqedonisë dhe Anasillës, dhe shqiptarët e Maqedonisë kanë dhënë një kontribut madh për Kosovën para dy dekadash. Se për këtë shqiptarët e Maqedonisë ato do t'i bëjnë detyrat e veta, shqiptarët do të kenë një unitet brendshëm dhe kanë kapacitete të mjaftueshme për të ngritur një platformë e cila avanson të drejtat e tyre. Ndërsa sa i përket Luginës Preshevës, pozicioni i tyre është pak më i vështirë për mendimin tim. Kosova dhe Shqipëria në rrafshin e edukimit kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, ofrojnë shkollim pa kufishëm për fëmijët e tyre dhe gjykoj që në rrafshin ndërkombëtar, sidomos Republika e Shqipërisë, duhet të ngrihet zërin më shumë për shqiptarët e Luginës. Atëherë, të nderuar miq, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj që gjetët për të diskutuar drejt për drejt në emisionin Target, sikurse falenderoj shumë edhe shikuesit tanë që na shkruajtën në email adresën tonë target@live.com, po ashtu në faqen tonë në Facebook Target Vizrë.tk. Ju edhe pse nuk ka kam përmendur emrat, keni parë se shumë prej pyetjeve që keni parashtruar unë u kam drejtuar po ashtu panelistëve. Të ndërua shikus, ju falenderoj shumë për vëmendjen. Reprizën e emisionit mund të ndisni nesër pas lajmeve të orës 15. Natën e mirë.